TV Mitrovica, M.E. Televizioni Parship në rajonin e Mitrovicës. Ndjekin tani një kolazh me këngë të muzikës lehtë sipas renditjes në top listën tonë. Në vendin e vjetë është Blona Qereti. Kështu të dashur telespektator, kjo ishte pjesa e pare programit të sotëm, që si zakonisht i kushtohet tërsisht amatorëve të muzikës lehtë ose popullore. Ndërsa pjesa e dytë është për më kuriozët, për ata që duan të dinë më tepër për këngët, për autorët, personazhet e këngës. Ju ftoj që këto minuta t'i kaloni në një shoqëri të këndshme me një poetesh dhe krijtarin e saj. Të dashur telespektator, kemi hyrë kështu në atë kënd të studios, ku bashkë me të ftuarën tonë do të shëtisim në kopshtin e poezisë. Do të prekim aty lule shumë ngjyrshe, të rritura me përkujdesjet, frymëzimin dhe emocionin e një poeteje me emër, sidomos në gjinin e këngës, ku ajo ka derdhur një pjesë të mirë të krijtarisë së saj si autore e teksteve të tyre. Bashk pra do t'jemi sonte me poetin Juliana Jurganci. Mirë se erdhët, Juliana, në studion tonë. Dhe i falemderit. Nëse do të rrisni kujtesën të dashur miq, emrin e saj do e gjeni pran emrave të kompozitorve mjaft të njohur: Agim Prodani, Kutim Laro, Agim Krajka, Ardit Gjebreja, Gjergj Leka, Shpëtim Saraci, Ferdinand Deda, thuajse në çdo festival të këngës në radio televizion. Me shumë vite pune, keni edhe përvoj, njëkohësisht edhe shumë kujtime, e aq më interesante duhet jenë ato kur janë të lidhura me emra të tillë prestigjioz të skenës sonë, si kompozitorët që përmenda, edhe këngëtarët gjithashtu. Natyrisht, mbas një aktiviteti të gjerë në gjinin e këngës, kam pasur natyrisht një punë shumë të lodhshme për të krijuar tekstet, por më ka dhënë dhe një knajtësit madhe, sepse ka shtuar atë gamën e madhe të miqve të mi, si kompozitor, këngëtar, orkestrus, pra më ka dhënë shumë miq edhe mikesha kjo rrugë e këngës. Por unë këtu do të kujtoja me knajtësi, do të filloja nga ata për cjellës të bukur, si tuash ata zogjë, ata bilbila që kam për cjellë, atë fjalën poetike, jo vetëm timen, po të gjithë poetëve tanë që janë marrë me këngën, dhe këta janë këngëtarët tanë. Kështu do të kujtoja dhe gjithmonë do ta kujtoj me një respekt dhe një dashuri të veçantë bilbilin e këngës sonë Vaçezelin. Gjithashtu kujtime shumë të bukura kam dhe me këngëtarë të tjerë që erdhën mbas saj, si Irma Libova, Liliana Kondakçiun, Afërdita Zonjën, Parashevisi Makun, Melindita Theodorin, Ema Qazimin dhe njaft këngëtar të tjerë si Tonin Tërshana, Luan Zhegun dhe shumë e shumë tjerë që të më falin nëse në këto momente nuk po i kujtoj dot. Kujtimet janë të shumta. A që në kënaqësi veçantë që të punoje me Vaçezelën, sepse Vaçja me atë shpirtin e madh të artistit arrinte të të falte edhe fjalë. Kur vinte momenti, për shembull, ajo e gjente atë fjalë që unë përpiqesha ose dikush një poet tjetër, pra krijonte vetë. Kështu kam qenë prezent kur ajo ka dhuruar ndoshta edhe një pasazh melodie kompozitorit. Pra ka qenë një bashkautore edhe e tekstit, por edhe muzikës. Gjithmonë kam kërkuar në bashkëpunim për të bërë një tekst me kompozitorin, kam dashur që gjithmonë të jetë prezente dhe këngëtari, sepse do ishte ai që do përcillte fjalën. Kujtime shumë të bukura kam edhe me kompozitor të rinj, siç është nipi im Gjergj Leka, Ardit Gjebreja, Shpëtim Saraci, por edhe më të rinj si Elton Deda, Alban Emiri. Dhe them drejtën, ka qenë përsëri emocioni në bashkëpunim me këta kompozitorë ka qenë i madh, sepse ishin të rinj, kishin kërkesat e tyre, donin atë vargun akoma më të bukur dhe larg konformizmit që brezi im e jetoi shumë rënd. Ata kërkuan tashmë që të situash të thyeshin ato prangat e atij kafazi që na kishin futur. Dhe unë ndjeva një kënaqësi të madhe, sepse jo vetëm ata mund thonë që Juliana na ndihmoi për të krijuar një këngë, në vërtet ishin ata që më ndihmuan mua për të gjetur
fjalë të reja, por njëkohësisht dhe një tematik brenda asaj periudhe që jetonim, paksa më ndryshe. Poete, është bukur thjesht kështu, por jo të gjithë ata poetët kanë punuar kaq pranë me artistët e skenës. E konsideroni këtë fat apo një zgjedhje të vështirë? Unë kam pasur një dëshirë të madhe, domethënë që kur kam filluar të thura ato vargjet e para, që vargjet e mia ndosha të merrnin dhe atë melodinë me vete. Kur erdhi dita që unë të mere me tekstin e këngës, natyrisht as nuk e dija atë vështirësi të madhe që kishte kur kënga ishte krijuar si melodi edhe mbite do të vendos një fjallë. Për knajsi kujtojmë disa nga këngët me poezin tuaj. Mbi emri Jorgan Gjish shumë i njohur në Korçë, por gjithashtu është edhe i skenës son. Kujtojmë Gaqo Jorgan Gji, Rozmari, Juliana. Baba im, Gaqo Jorgan Gjiu, ka kënduar gati për 64 vjet në grupin Lira si solist i këti grupi. Dhe ishim pikrisht këngët e këti grupi që më kanë ushqyer që fëmi, me atë dashurin për muzikën. Ato këngë të bukura korçare, ku këndoheshe Mëmëdheut, Skënderbeut, bukurisë së Drenovares, bukurisë të natyrës shqiptare, ku gjithmonë tinglojnë ato vargje të Ilmosit, që unë i ndjej akoma më shumë kur jam larkë, dhe më shumë dua dhe unë, dhe nga gjithë të mira, dua dhe më Shqipërinë, mbiti gjitha dua Shqipërinë. Këto vargje, dhe më janë që i ka marrë me vete dhe do t'i marrë gjithmonë. Kjo si tu është trashëgimi e babait, u pasua nga vllai madh ke motra përsëri, e cila Rozmaria ka qenë mjeshtre korit, e para mjeshtre korit në Shqipëri, dhe njëkohësisht pati një aktivitet prej 30 vjetësh si mezzo soprano në teatrin e operës dhe baletit. Dhe kjo përsëri, ky talent, si thuash, u trashëgua dhe tek nipi im, Gjeshleka, dhe aty, si që thashe pak më parë, emocionet kanë qenë të mëdhaja në lidhje me këngët që krijoi ai. Gjergji krijoi shumë i ri, por vetëm nga vitet 80 ai mori pjesë në festivalet e radios, si që ishin këngët për babajin, këngë pa fundësh Rinia. Dhe unë nuk do të haroj atë bashkëpunim të bukur që kam pas me Gjergjin, si që është në Duart e Nenës, një nga këngët fituse të koncertit të parë të Kanverës. Qënimet e bukura që kam pas me Ardit Gjebren, a i vinte nga Italia, pak qaste si tuash, do më rinte asrinte gjysmore me familjen e ti, edhe vinte tek shpia ime, aty bashkunonim deri në orë të vona të natës, ndoshta dhe në 3 dhe 4 të mëngjezit, dhe kemi krijuar këngë të bukura si që është Bion, Bunkerët. Juliana, kthehemi vite përpara. Kush kanë qenë më të afërtit, ata që kanë lexuar të parët poezit tuaja? Unë kam shkruar erët dhe kam botuar erët. Domun gati pa mbushur 18 vjeç, jam botuar poezitë e mia të para. Këto ishin poezi lirika dashurie. Unë kam filluar atë krimtarin time si lirike. Por ishin si thuaç vitet e mëvonshme që si mua, edhe poet të tjerë, por edhe kompozitor shumë të dëgjuar i detyruan që të politizohen. Të politizohen dhe edhe këngët edhe poezit, por unë nuk haroj ato poezit e pa. Dhe lexuesit e mi të parë kanë qenë pikërisht shoqet e mia të gjimnazit, të maturante si unë, dhe në atë bllokun e vogël që çdo poet mendoj se e ka, unë hidhja këto vargje pak sa naive, por gjithmonë të sinqerta. Dhe unë nuk i haroj këto vargje të parë. Mund të kujtoni për kënaqësi disa nga vargjet e para tuaja?
ka qenë mbajmën dy poezit e para që janë botuar në drita në vitin 1964, ka qenë e para Popse dhe dyta Mirëse Erdhe Dashuri. Po ju recitoj të dytën. Ti erdhe pa pritur dhe me rëmbim, buçit e fort, unë jam dashuria. Ti e gjete naiv shpirtin tim, ndaj mi dehe gjithë ëndrat e mia. Pra mirëse ardheve para dashuri, në gjelin tënd, unë zemrën po të le. Sa shumë do doja që zemra dhe ti njëra tjetërën të kini si fule. Dhe poezia juaj në këngë është iniciativë juaja apo e preferoja të kompozitori? Mua më kanë zitur si tuash shkrimtari i njohur Lushdi Pulaha. Ai ishte në atë kohë redaktor këtu në radio dhe duke lexuar poezitë e mia dhe natyrën time duke njohur si poete lirike, ai më ftoi këtu në radio dhe më tregoi muzikën e një kompozitori të ri që ishte në atë kohë student si puna ime, Lushdi Keraj. Unë e dëgjova këtë muzikë dhe më pëlqeu. Dhe mbi këtë muzikë ndërtova tekstin e këngës që u quajt Net Provimesh dhe ka kënduar shumë bukur, me sa mbaj mend, në një anketë të muajt Liliana Kundakçi. Studimet e larta në çfarë dege i keni kryer? Kam mbaruar Fakultetin Histori Filologji në degën Gjule Tërsi, njëkohësisht edhe një kurs 2 vjeçar për gazetare, sepse në atë kohë nuk ka qenë fakultet gazetaria akoma. Jeni autore teksteve në sa këngë? Unë jam marrë shumë dhe me tekstin e këngës për fëmijë. Kam punuar dhe mjaft tekste për fëmijë, jo vetëm këtu në Tiranë, por edhe në përrethe, kështu që asnjë nuk kam bërë si thuash atë inventarin e teksteve të këngëve të mia. Jeni më në fund e kënaqur me shpërblimin e punës suaj? Po tjetë nga ana shpirtërore, në që se shpyetja në këtë drejtim, tretoni, jam si të ndoni. Te i mase, pavarësisht se thash që kanë qenë vite edhe të mundimshme, por thash, më kanë dhenë, do më në kjo puna e poetes së këngës më ka dhënë një kënaqësi të jashtëzakonshme. Përveç atyre miqve pa fund që më dhuroj, më ka dhënë kënaqësi të madhe, sepse si thuash, atë që kisha brenda shpirtit sa do pak jam munduar që ta them. Por po të jetë nga ana e ekonomisë të tregut, unë do toja që për shumicën e tekseve, mos them të gjitha dhe tekseve, kam punuar pa pagesë. Pa bashkim nuk ka fuqi. Muzika është e Pjetër Gacit, i cili nuk jeton më. Por kështu ndodh me të mëdhenjt, vepra i mban të gjallë. Mbi vallën e kompozitorit Pjetër Gaci, poezia e rapsodit Salimani dhe interpretimi i këngëtarit Katriot Tusha. Këngën poplore sonte po ja lëmë një këngëtari të Tropojës. Është poezia e të madhit Nain Frashëri, Shqipëri o nëna ime, të cilën e muzikoi Kol Susaj, kompozitori i Tropojës gjithashtu, e interpreton Gëzim Nika.